A e dini cila është gjë më e rëndësishme për një seancë psikodramatike? Ky objekt është shumë i rëndësishëm, por jo gjëja më e rëndësishme. Gjithashtu të rëndësishme? To, sigurisht. Tani më mirë. Esenciale. Terapistja. A nuk është e ditur kjo? Të gjitha elementet që pat më lart janë të rëndësishme. Por çfarë është më thelbësore për një seancë psikodramatike është katarsis. Psikodrama e përdor katarsis si një çelës që hap dyert e ndjenjave të shtypura, duke shndërruar dhimbje në fuqi dhe duke ofruar pastrim shpirtëror. Katarsis ka lindur nga filozofia greke, ku Aristoteli e përdori në tragjeditë e tij. Sipas tij ai e përshkruante si një proces që ndodhte tek audienca, ku përgjatë shfaqjeve dramatike ata ndjenin frikë dhe dëmshuri. Ngjashëm, edhe në psikodram, ky element përdoret për të ndihmuar individët të përballen dhe të përpunojnë emocionet e tyre të shtypura. Psikodrama është një formë eksperienciale e terapisë që realizohet nëpërmjet luajtjes së roleve, improvizimit dhe spontanitetit. Themeluesi i psikodramës është Jacob Moreno, i cili ishte i pari që zhvilloi konceptin e seancës psikodramatike bazuar në interesat e tij në filozofi, misticizëm, teatr dhe dinamikave të terapisë në grup. Çdo seancë e hapur psikodramatike, pra ku pjesëtarët nuk e njohin njëri tjetrin, nis me një prezantim të gjithë secilit. Por përpara që gjithë secili të prezantojë veten, është shumë e rëndësishme që terapistja, rolin e secilës e luaj unë, t'u tregoj për 3 rregulla të bazë të etikës që gjithë secili duhet të respektojë rreptësisht. Rregulli i parë është konfidencialiteti. Rregulli i dytë është respekti dhe mosgjykimi. Rregulli i tretë është vullneti i lirë. Le të vazhdojmë me pjesëmarrësit. Përshëndetje, unë jam Ada, jam 26 vjeç, punoj në një agjenci marketingu. Më pëlqen ajo që bëj. Kam dhe një motor të vogël. Faleminderit. Unë jam Arben Kurti, kam punuar për shumë vite në bank. Tani jam në pension të parakoshëm. Jam këtu vetëm për të parë si funksionon. Unë jam Edlira, drejtoresh gjimnazi. Më parë kam dhënë fizik dhe matematik, mësim. Këtu kam ardhur thjesht për kureshtje. Kam edhe një djalë. Quhem Eno, 28 vjeç dhe me profesion ekonomist. Pres bëhem baba për herë të parë. Edhe këtu kam ardhur se diela është e vetmja ditë që kam pushim. Tema që do të trajtohet sot në seancën tonë është marrëdhëniet ndërpersonale, për të ndalur më pas në çështje që lidhen me pabarazinë gjinore. Në fakt, psikodrama është një medium që mund të të ndihmojë të tejkalosh individin e ndrydhur brenda vetes dhe të jesh në gjendje identiteti. Psikodrama strukturohet në 3 faza. Faza e parë është the warm-up phase, ku synohet që të krijohet një sens besimi dhe një ndjenjë sigurie mes pjesëtarëve të grupit. Në fakt, pjesëmarrësit kanë nisur me ushtrimin e parë të psikodramës për warm-up phase, që është atomi social. Mendoj që duhet të shpjegosh pak se çfarë është teoria sociometrike. Po, e drejtë. Atëherë, teoria sociometrike e krijuar nga Jacob Moreno është një mënyrë për të kuptuar më mirë dinamikat e marrëdhënieve ndërpersonale. Me anë të atomit social, pjesëmarrësit mund të paraqesin vizualisht marrëdhëniet më të rëndësishme në jetën e tyre, ku përmes simboleve ata mund të paraqesin subjektet dhe natyrën e marrëdhënieve.
Kjo për të kuptuar më mirë strukturën emocionale brenda tyre. Merrni kohë të reflektoni mbi atomin tuaj social. Tani që e shikoni për shembull, çfarë mund të kishit bërë ndryshe? Ky është atomi im social. Cilën nga marrëdhëniet do donit të punonit në psikodram sot? Në një seancë reale psikodramatike që ndjek The Protagonist Centered Method, ndodh që në seancë trajtohet vetëm njëra nga historitë e personazheve, ndërkohë ne do t'i trajtojmë të katra për çështje ilustrative. Unë aplikoj për marrëdhënien time me të fejuarin, pasi kam javë që i kam ndërprerë marrëdhëniet me ta. Unë do aplikoj për marrëdhënien time me djalin. Kemi shumë debate bashk. Marrëdhënia është prishur, mbasi ndoshta ndikon buri më është i paralizuar. Unë aplikoj për marrëdhënien me vajzën time, adoleshente, e cila nuk jeton më. Unë aplikoj për marrëdhënien me të fejuarën time, e cila është shtatzën. Pasi pjesëmarrësit janë ofruar për të eksploruar marrëdhëniet e tyre, kalojmë në fazën e dytë të psikodramës që quhet the action phase. Në këtë fazë, protagonisti sjell një ngjarje apo skenë nga jeta e tyre për ta inskenuar. Cilën çështje do të trajtosh sot në psikodram dhe çfarë synon të arrish nga kjo punë? Kam 3 vite që jetoj me të fejuarin. Ai së fundmi është në depresion dhe nuk punon. Prindrit më gjykojnë që unë mbaj barrën ekonomike dhe kur i propozova të shkonte te psikologu, ai ushtroi dhunë ndaj meje. Mbas aksidentit, buri mbeti i paralizuar. Dhe unë jam në mes dy dilemave. Ti shërbej atij, apo ti përkushtohem jetës time, karrierës time. Djali do të largohet jashtë shtetit. Dhe për mua është shumë e vështirë dhe nuk e di. Pi shumë. Ndoshta gjithmonë kam pirë më shumë se sa duhet, po tani nuk di si të ndalem. Gruaja më la duke thënë se ishte pija, po unë e di që më fajson për vajzën. Vajza u vetë vra. Unë nuk di nga të nis. Fakt tani që po e mendoj, them se nuk kam diçka për të thënë. Ada, për të inskenuar pjesën tënde, do të zgjedhësh dikë që do të luaj ty dhe dikë që do të luaj rolin e të fejuarit tënd. Ego ndihmëse janë persona të cilët protagonisti i përzjedh në mënyrë intuitive për të interpretuar role kyçe në skenën e tij. Moreno e quajti këtë lidhje emocionale tele. Atëherë, si do përzjedhësh? Enon për rolin e të fejuarit edhe Edlirën për vetën. Unë për rolin e djalit do të përzgjidhja Enon. Nuk e shoh të askush vajzën time. Nuk kam asnjë ide se çfarë mund të risjell.
Bazat për realizimin e inskenimit të pjesëve që ata dëshirojnë të ndajnë me ne, mbështeten në teorinë e roleve, e cila lidhet ngushtë me teorinë e zhvillimit sipas Morenos. Moreno kishte një besim mistik se ekzistojnë dy universi paralele të cilat ndërthuren kur mbivendosen me njëra tjetrën. Universi i parë është një hapësirë simbolike, ku nuk ekziston koncepti i kohës dhe hapësirës, dhe është quajtur ndryshe si vend i spontanitetit dhe krijimtarisë. Universi i dytë është realiteti ynë, i kushtëzuar nga koha, hapësira, forma dhe rregullat. Kur një foshnjë lind, ajo kalon nga universi i parë në universin e dytë dhe është në gjendje të matriksit të identitetit, pra nuk ka një sens të vetvetes. Sipas Morenos, zhvillimi i identitetit kalon në 3 faza. Faza e parë është faza e dublimit, kur prindrit ju japin zë nevojave dhe dëshirave të fëmijës që ai nuk i shpreh dot. Nuk mundem. Po, ai më dhunonte, nuk e mendoj kur, është në depresion, kupton, nuk punon edhe nuk e di. A më lejon një dupull? Po. Si e ka emrin e fejuar jut? Mateo. Dëgjoj Mateo. Dua të them që më ke lënduar thellësisht. Ajo që ti ke bërë është diçka që unë nuk e toleroj dhe nuk e justifikoj. Më ka thyer shumë zemrën dhe më ka shgënjyer. Merë çfarë është e jotja dhe thuaja. Dëgjoj Mateo. Dua të them që Faza e dytë është faza e pasqyrimit. Kur foshnja sheh veten në pasqyrë, ajo fillon të krijojë një sens të vetvetes dhe të diferencojë psikologjikisht veten nga të tjerët. Më ke lënduar shumë dhe jam e shgënjyer. Unë nuk e pranoj dhunën, pavarësisht gjendjes tënde. Ata, çfarë sheh në pasqyrë? ndjej që kam të drejtë. Ada ka të drejtë të jetë zhgënjur dhe mos e falet. Faza e tretë, faza e përmbysjes së roleve. Kur fëmia mundet tashmë psikologjikisht që të imagjinojë se çfarë të tjerët mund të jenë duke parë, dëgjuar apo ndjerë. Unë do të zgjidh gjithçka. Ty edhe babit nuk do të mungoj asnjë gjë. Vetëm nuk dua që ti tikësh jashtë shtetit. Je vetëm 18 vjeç. Është një fillim i vështirë, si mund t'ja dalësh? Kjo është puna ime. Do ta lë dhe punën, do lë gjithçka. Kam edhe hallin tënd. Është në rregull. A mund të kalosh në rolin e djalit tënd? Si? Elvira. Ata mund të fish për rolin e Elvirës? Pse mendon që të ka sjell mama e jote sot këtu? Do me thënë, pse mendon që ajo nuk do që ti të largohesh? Mendoj se ajo do të vazhdoj karrierën e saj, punën e saj. Edhe babai është barë për të tani. Mbase kështu mendon ajo. Dhe mua kjo më vret. Ajo nuk do të më lërë që unë të vazhdoj ëndrat e mia. Do që të vazhdoj gjërat e saj. Një tjetër teknikë shumë e fuqishme në psikodram është teknika e karrikës së zbrazët. Kjo teknikë ndihmon që të eksplorosh më thellë konfliktet e brendshme. Është bërë kohë që kur unë dhe mami mirë jemi. Nuk është të flasim shpesh, po të kujtojmë kur dëgjohemi. Ajo zgjodhi vetë të largohej. Shtëpia duket bosh pa ty. Bie ime.
nuk duhet të më shohësh duke qarë. Është e vërtet që ndonjëherë kur dem shumë, edhe jam vetëm në dhomë, u lëras nga dhimbja. Nuk e mbaj dot veten. Nuk jam aq i fortë sa që mendoja. Nuk u bëra i fortë, si që donte babai. Nuk kam qenë një baba i mirë për ty. Ti nuk më flisje kur. Më duket se më urreje. Më falë nëse jam fajtor që ti vrave veten. E di që edhe mami kështu mendon. Sikur ta kishe lënë një shenjë të vetme që nuk është kështu. Mund të ndodhë që një protagonist është shumë i rënduar dhe i paqartë për të kuptuar se pse vërtet ka nevojë për psikoterapi. Në këtë rast, teknika e monologut të brendshëm mund të ndihmojë në zbardhjen e konfuzionit. Duke qenë se e ke shumë të vështirë të ndalesh diku, a mund të ndash diçka të vogël nga ky kaosi i përditshmërisë tënde? Bie Zilja. Alarmi dhe unë e fikë që mos të zgjohet Ilda. Gruaja ime. Ajo nxehet shumë kur alarmi bie më shumë se 2 apo 3 herë. Fakt ka ditë që unë nuk dua të zgjohem fare nga shtratet e lëqet birë pa pushim. Duhet kujdesen për ta. Për gruan time dhe prindrit. Ata kanë vendosur që të jetojnë bashkë me ne, duke qenë se tani do vinë jetë edhe fëmia. Edhe nuk besoj se do punojnë dot më. Nuk kanë faj. Nuk janë më të rinj. Duhet qohen, duhet paguaj kredin. Fakt, sot më mëngjes shefi kurse më foli dhe aq mirë. Mos kam mend me heqin nga puna. Shpresoj që ata të mos marrin orën 11:30 të drekës, fiks në orarin e pushimit. Asnjëherë nuk ka sanduiçe në ngrohtë, gjithmonë detyrohem që ta ha të ftohtë. Tani që po e mendoj edhe një herë, a e dini cila është gjëja më e rëndësishme për një seancë psikodramatike? Momenti që shumë të tjerë të ngjashëm me ty e ndjej dhimbjet tënde. Faza e fundit e psikodramës është the sharing phase, ku secili nga pjesëmarrësit tregon se si është ndjerë dhe si lidhet me historinë e protagonistit. Në këtë fazë, katarsis bëhet më i thellë, sepse duke ndjerë dhimbjen individuale të gjithë secilit, mund të krijohet një lidhje force dhe shërimi për të gjithë.